Zgjedhjet e 11 majit zhvillohen në një terren politik të fragmentuar, ku skena tradicionale është ndarë në disa kampe. Lulzim Basha, ish kreu i Partisë Demokratike, rikthehet në garë si drejtues politik i koalicionit Euroatlantik, duke pozicionuar veten si një alternativë ndaj sistemit të vjetër politik. Propozimi se një qeveri e korruptuar deri në palc mund të luftohet me Ilir Metën, me Elvis Roshin dhe me të tjerë përfaqësues të korruptuar të Edi Ramës, që tani papritur e shohin veten në listat e Sali Berishës, është një propozim i falimentuar që në nisi. Gjatë një takimi me qytetarët në Tiranë, Lulzim Basha, teksa bëri premtime elektorale, akuzoi dy partitë e mëdha për kopim të elementeve të programit të tij. Programi në fillimisht u sulmua, pastaj siç e shikojmë pjesë të tij u kopjuan nga të dyja forcat, qoftë nga PS-ja në qeverisë e Edi Ramës, qoftë nga zoti Berisha dhe grupi i tij. Në qendër të platformës së tij qëndron integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian, të cilin Basha thotë se e mbështet mbi dy shtylla themelore, për të cilat ka dhe mbështetjen e ndërkombëtarëve. Lufta kundër korrupsionit. Problemi i dytë është problemi i pronave. Për të dyja këto, koalicioni Euroatlantik ka program dhe propozime të qarta dhe plotësisht realizueshme, të audituara dhe të përkrahura edhe nga aleat tanë europian. Mëtej ai komentoi edhe kontratën e lobimit të Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara për çështjen non grata. Për fat keq, vendosja e interesit personal mbi interesat e demokratëve tregon që janë humbur 4 vjet çmuar dhe tani $6 milion për një vizë është pa diskutim flet vet, nuk ka nevojë për komentin tim. Edhe pse nuk dha shifra për pritshmëritë në zgjedhje, Basha u shpreh i vendosur të mos tërhiqet nga politika. Ne këtë betejë jemi për qytetarët dhe pa diskutim që janë qytetarët ata që do të vendosin se si duan t'ju shërbejnë interesat dhe kush do t'i përfaqësojnë kuvendin e ardhshëm. Lulzim Basha kërkon të rikthehet në skenën politike si një alternativë e re në një garë ku është e dominuar nga emra të vjetër.